Një skandal përfshiu skuadrën e Partizanit pasi dhe tre lojtarë të tjerë u infektuan me koronavirus. Ata fajsojnë rumunin Dejan Boldor se u ka ngjitur koronavirusin, ndaj i shkuan poshtë pallatit. Dëshiri ka degeneruar në përplasje fizike në sy të motrës së tij dhe ajo e infektuar me COVID-19. Do të lidhemi tani me Sidorela Gjonin, e cila do të na zbardh më shumë rreth këtij skandali. Përshëndetje Sidorela, si është situata te Partizani pas këtyre zhvillimeve? Përshëndetje Monika. Në fakt ditën e djeshme në mbrëmje të gjithë tek klubi i Partizanit janë njoftuar pasi kanë kryer gjithë skuadra por dhe stafi teknik testet e tamponët e nevojshëm pra për të njohur nëse janë apo jo pozitiv me COVID-19 dhe kanë dalë rezultatet ku tre futbollistë kanë rezultuar pozitiv: Çinari, Kote e gjithashtu edhe Mala. Sigurisht që lajmi ka tronditur jo pak të gjithë stafin e Partizanit që një ditë më parë kur mësuan se Dejan Boldor e motra e tij, Denisa Boldor e gjithashtu edhe Besnik Ferati kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Megjithatë, pas këtij njoftimi ku dhe tre futbollistë të tjerë janë shtuar listës së lojtarëve të prekur me COVID-19, gjithçka ka nisur normalisht me futbollistët të cilët janë asimptomatik, pra tre të fundit, duke qenë se Boldor dhe Ferati kanë shenja koronavirusi sepse kanë temperaturë, ndërsa tre të tjerët që kanë rezultuar dje pozitiv janë asimptomatik dhe nuk kanë asnjë shenjë të koronavirusit. Lajmi është pritur qetësisht nga të tre futbollistët, të cilët në fakt janë edhe këshilluar nga e gjithë skuadra që ta marrin me qetësi, madje edhe Dejan Boldor i ka uruar shërim të shpejtë dhe ta kalojnë sa më lehtë. Megjithatë, bisedimet mes tyre kanë nisur qetë, duke qenë se Dejan i ka uruar shërim të shpejtë dhe futbollistët e kanë pritur mirë këtë mesazh të tij. Megjithatë, pas disa bisedimeve në rrjetet sociale, gjendja ka agravuar me mesazhe me tone të ashpra, gjë që ka çuar më pas edhe në nevojën e një konfrontimi fizik mes tyre. Diçka që dua të theksoj Monika dhe t'jemi të qartë është se motra e Dejan Boldor, Denisa, nuk ka asnjë shenjë dhune mbi të. Pra asnjë nuk është përplasur fizikisht me Denisën, me cilën unë kam pasur një bisedë telefonike më herët dhe më ka treguar se asnjë person nuk ka ushtruar dhunë mbi të, por vetëm mbi të vëllain ka qenë një sherr banal mes djemsh që ka zgjatur shumë pak sekonda, nga ku Dejan Boldor ka marrë një goditje dhe ka pasur edhe gjakderdhje, jo të një niveli e përsërisë dhe njërë tjetër ka qenë një sherë banal mes djemsh, shumë pak sekonda ka zjatur dhe futbolistët janë kujtuar në atë moment që janë duke shkelur karantinën sepse janë pozitiv dhe aty sherë i është ndalur. Më pas Dejan ka kërkuar sigurisht ndihmë mjekësore, të cilën e ka marrë të specializuar, duke qenë se është i prekur me COVID dhe për këtë gjë sigurisht kanë qenë në dieni edhe doktorët të cilët e kanë mjekuar. Pasi është mjekuar është kthyer në shtëpi, aty ku po vijon tani më karantinën së bashku me të motrën. Diçka tjetër që më tregoi Denisa, motra e Dejan, nëse gjendja e saj është mjaft e mirë, ajo nuk ka më as temperaturë dhe po vijon karantinën në shtëpi, ndërsa për të vllajën i duhet të kujdeset pas goditjes që ka marrë ditën e djeshme dhe sigurisht dhe temperaturës që ai ka, që duket se po i kalon pak nga pak COVID-19, por janë problemet e tjera që shqetësojnë Partizanin, siç janë këto sherrë banale që ndodhin pikërisht përpara një ndeshje kaq të rëndësishme siç është Partizani Tirana. Tani duam ne të mësojmë pas kësaj që sapo shpjegove, derbi me Tiranën do të zhvillohet sipas planit. Protokolli, siç treguam edhe ditën e djeshme Monika, nuk ka se si të ndryshojë protokolli i hartuar nga Ministria e Shëndetësisë në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Futbollit. E ka vendosur përpara se të niste futbolli pas periudhës Covid, se në rast se do të ketë futbollist të prekur me COVID-19 në një skuadër, ai duhet të karantinohet dhe skuadra pjesa tjetër të vazhdojë rregullisht kampionatin. Në rast se i gjithë ekipi është i prekur me COVID-19, klubi duhet të kujdesej më parë për të pasur në dispozicion një grup të nevojshëm futbollistësh për të vijuar garën. Çka do të thotë se në rastin më të keq, nëse e gjithë skuadra e Partizanit është e prekur me COVID-19, ata do t'i duhet të luajnë sfidat e mbetura me skuadrën e dytë, pra Partizani B, gjë për cilën janë njoftuar edhe më herët dhe janë në dieni. Megjithatë, ditën e sotme në Air Albania, Partizani do të luajë me pjesën të cilët kanë rezultuar negativ ditën e djeshme pas testeve të kryera. Çka do të thotë se Dejan Boldor, Besnik Ferati, Kote, Çinari e gjithashtu dhe Mala nuk do të jenë prezente në stadium sepse vijojnë karantinën. E gjithë pjesa tjetër e Partizani do të jetë në stadium. Diçka që shqetëson klubin e Tiranës dhe duhet theksuar është se këta futbollistë të cilët kanë rezultuar negativ mund të shfaqen simptoma të COVID-19 në ditët në vijim. Pra mund të kenë rezultuar fals negativ dhe mund të jenë pozitiv në ditët në vijim dhe i tremben dhe i druhen faktit se sot mund të kalohet COVID-19 pas dy luftimeve që do kenë në fushën e lojës. Megjithatë, ky është një shqetësim që mbetet, por nuk ka zgjidhje, duke qenë se rregulloria, protokolli i hartuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe Federatës e thotë qartë. Nëse një futbollist ka rezultuar
rezultuar negativ në testin e kryer, ai duhet të jetë në fush. Pak e komplikuar duket situata, gjithsesi ne i urojmë lojtarëve shërim të shpejtë, të përfundojë sa më shpejt edhe kjo situatë pak e nxehtë midis tyre. Cidrela Gjoni, unë të falenderoj për këto informacione të detajuara lidhur me informacionet më të fundit se çfarë do të bëhet për sot me derbin. Ndërkohë